Qiraja financiare është një prej formave të financimit që po preferohet gjithnjë më tepër nga shqiptarët për përdorimin apo blerjen e një pasurie. Të dhënat nga raporti vjetor i mbikëqyrjes së Bankës së Shqipërisë tregojnë se qiraja financiare arriti në 12.5 miliard lekë në fund të vitit 2024, një rritje kjo me 12% në krahasim me 2023-shin. Rreth 78% e kredisë së subjekteve financiare jo banka mbahet nga subjektet e kredidhënies dhe mikrokredisë. Më pas renditet portofoli i qiras financiare me 21%, ndërsa pesha e portofolit factoring mbetet më pak se 1%. Aktiviteti me rritjen më të lartë gjatë vitit 2024 ka qenë kredidhënia me 2.9 miliard lekë. Qiraja financiare, quajtur ndryshe si leasing, është një formë financimi e cila u lejon qytetarëve të përdorin një makinë, pajisje dhe objekte të tjera për një periudhë të caktuar kohe, duke i paguar këstë-mujore bankës, por pa e blerë përfundimisht atë. Qytetari mund ta ndërpresë qiran, ta blejë makinën ose të marrë një leasing tjetër kur mbaron periudha e kontratës. Shumica e kësaj qiraje merret për financimin e një makine. Kështu portofoli i qiras financiare sipas produkteve dominohet nga financimet për mjete transporti personale me 42% dhe mjete transporti pune me 28%. Krahasuar me dhjetorin 2023, portofoli shënon një rritje me rreth 1.36 miliard lekë, e përqendruar më së shumti në produktet, mjete transporti personale dhe të tjera. Në fund të vitit 2024, portofoli i kredisë bruto për subjektet financiare jo banka arrin në 58.7 miliard lekë, duke njohur një rritje prej 5 miliard lekësh ose 9.5% krahasuar me vitin paraardhës.